përveç se diabetikëve, për cilët u hodh në treg fillimisht, obeziteti dhe shëndeti i tepërt, pra kilet e tepërta, trupi i rënduar, ishte një tjetër po themi efekt i fortë i Ozempikut. Pra rënja në peshë është diçka praktikisht e garantuar në testet dhe në përdorimin e pacientëve. Rënja në peshë është efekt i dytë, por Ozempiku në të vërtetë është përdorur në të vërtetë, do të thonë kuron atë që neve than insulino rezistenca dhe më pas si efekt të dytë ka edhe rënja në peshë. Ndërkohë është Wegovia që ju e përmendët. Ndërkohë Wegovia ka vetëm, meqense është parë që jo të gjithë obezët mund të zhvillojnë insulino rezistencë dhe diabet, ndoshta nuk kanë shkuar në atë fazë, është pikur Wegovia që ka vetëm këtë semaglutidin, pra që ka vetëm efektin e rënjes në peshë dhe nuk ka pjesën e glicemisë. Ti glicemin e ke në rregull, por thjesht ke këtë pjesën e gastroparezës, ndjesin e ngopjes. Mm-hmm. Undjemi ngopur dhe nuk mahahet. Kjo është. Kështu që edhe Wegovia pra, mund të ishte një opsion. Nuk ka pse një obez të kalojë në insulino rezistencë të bëhet diabetik, më mirë ta parandalojmë sesa ta kurojmë. Kështu që këta kanë punuar, kanë zhvilluar edhe një medikament që thjesht japin ndjesinë e ngopjes dhe për mos të kaluar në ato hapat e tjera. Në ato fazat më problematike. Po, sepse ne në mjekësi gjithmonë themi parandalimi sesa kurimi, sepse është më e vështirë ta kurosh një gjë. E vërtet. Po për të kuptuar pak më shumë, edhe dëgjuesit, shikuesit ta kuptojnë që sa e rëndësishme është që kjo gjëja gjithatë ndiqet nga mjekët me hapat e dur. Cilat janë ato efekte negative që ka nëse dikush do ta marr vet dhe nuk do të ndiqet nga një mjek? Se kjo është e rëndësishme. Ka efekte negative, domethënë mund të përmendim nga ato më minimale që janë diarreja, mund të shoqërohet me konstipacion që është vështirësia në jashtëqitje, ndjen një lodhje më të madhe, nuk kanë fuqi për të kryer dhe aktivitetet bazike të ditës, sepse siç thash dozohet, ti do ta dish shumë mirë, mund të marrë një dozë më të madhe se ç'u duhet, deri pastaj në komplikacione nëse merret në mënyrë të pakontrolluar me doza më të larta për një kohë shumë të gjatë, probleme me tiroiden, probleme me funksionin renal. Më thon, duhet të shkoj, e them shumë dhe jam shumë rigoroze te kjo gjë, paralelisht me mjekun që ti ta tolerosh sa më mirë këtë gjë, që mos kesh efekte anësore. Pra duhet të gjitha analizat e duhura, patjetër, duhet një pasqyrë metabolike shumë e mirë që ty të kërkohet që ta kuptosh këtë gjë. Mm-hmm. Dhe ti jesh në kujdesin e mjekut. Ndërkohë, sa kushton trajtimi me Ozempik? Nuk e di për të thënë sakt, por di që ka një kosto, duke qenë se Ozempiku është merret me doza dhe bëhet rreth çdo javë, ka një kosto diku në nuk do me plus minus 300-400. Më thënë është një penet që bëhet çdo javë me dozim të caktuar, edhe kostoja një penete është kaq. Pen është lapsi që bëhet. Qartë, pra është një lloj lapsi ring, po e quaj kështu, pra që është një. Nuk kam një informacion shumë të saktë. Kurto 300-400 është vlera mujore, eksakt. Vlera mujore. Po. Edhe kjo pastaj do të kishte ato efektet e dëshiruara, po themi, nga këta pacientët. Gjithashtu mund të theksojmë që u bën tani rreth 4 vjet që Ozempiku është në treg, pra përveç atyre që ti përmende më herët, ato testet paraprake që FDA-ja do të bënte me vite me radhë para se ta lejonte përdorimin e tij në treg, tani kemi edhe këtë numër tjetër, këto të dhëna të tjera, pra të miliona pacientëve që e kanë përdorur, duhet të thënë që deri tani nota është 10, domethënë me sukseset edhe efektet kanë qenë të dëshiruarat, edhe me përjashtime të vogla pastaj edhe këto efektet anësore dhe këto kanë qenë shpesh në ata njerëz që me kokën e tyre e kanë bërë pa kaluar nga mjeku. Kam lexuar kohët e fundit se është vënë re që ka disa efekte anësore pozitive edhe në sistemin kardiovaskular dhe ngadalësimin e plakjes. E ke dëgjuar këtë? Mund na thuash diçka më shumë? Është e vërtetë, ngadalësimin e plakjes. Sepse për atë po kërkojmë, për burimin e të përjetshme bukurisë. Po të artriti kam dëgjuar për shkak të bashkëngjitur me atë që thotë Blend. Shiko, dua të them që ndonjë shëndeti i tepërt edhe i prish ato tiparet natyrale të fytyrës. Domethënë, nëse shef një gocë që është shumë bipesh, kur ajo do psohet, thua, ua, sa e bukur, paske qënë sa ti paret bukra, paske syt, buzët, dhe me thënë, vetë shëndeti i tepër të transformon ato ti paret e tua. Fizike, normalisht. Duke sistemin kardiovaskular, duke qënë se ti, në qëfë se bje nga pesha, ndjesh dhe më i letë, bën më shumë aktivitet fizik, bën më shumë ecje, ke më shumë energji për të bërë ato të tuat,
edhe gjaku qarkullon më mirë dhe truri furnizohet më me oksigjen. Dukesh më i ri. Dhe dukesh më i ri edhe më i lumtur me pamjen tënde. Pra ti çohesh më shpejt. Praktikisht ulet mosha biologjike nëse gjithë këto efekte janë aktive, po themi që nga sedentare ke një jetë aktive. Po, domethënë është e vërtetë edhe kjo gjë. Albiona, ti arrin ti dallosh personat që përdorin Ozempic, se flitet për një Ozempic face, ajo fytyra e Ozempicut që ndoshta është shumë herë më e dobët, edhe transformimi është në një periudhë shumë të shkurtër i kileve, dhe në të njëjtën kohë ndodhet edhe ky fenomen i tjetër që ka njerëz që e përdorin Ozempic, por postojnë në rrjetet sociale sikur shkojnë në palestër edhe kanë një lifestyle shumë të shëndetshëm, gjë që besoj e trajton si një tabu. Për këtë Ozempic face që thot Nada për t'ia bashkangjitur, flitet tani për Adriana Limën. Për shembull, para një muaji ishte goxha e mbushur në fytyrë dhe tani në tapet të kuq së fundmi doli komplet e konturuar, ndryshe e dobësuar. Qëse Ozempic face do thotë që dukesh si Adriana Lima, e dua edhe unë. Po nuk e do dukesh si Adriana Lima? Po, por do të them që është një njerëz i bukur. Po, por në momentin që ti nuk konsumon, nuk merr kalori, trupi fillon ndjek ato depozitimet e tua diamore që ke kudo në trup, në fytyrë, dhe kështu fillon, domethënë nuk kemi atë masën diamore në fytyrë, edhe është tipike kjo fytyra e Ozempicut që ke një fytyrë pak më të konturuar, një strukturë kockore më të dukshme, prerje të fytyrës. Duken ato prerje sepse trupi jot fillon ndjek vetvetiu atë depozit diamore që ka, që ndodhet kudo, që është e tepërt. Arrita dalloj, nuk po them se mund ta dalloj më një herë, por nëse më thot që kam rënë për një periudhë kohore 3-4 muaj dhe që më përpara ka pas shumë të vështirë, ka rënë mbi 10-12 kg, mund të kem një lloj indikacioni që ka qenë në Ozempic. Pra po të dish diçka nga rutina, po themi mund të kuptoj ta kushtosh nëse është përdorur. Se kam gjetur një foto që tregon se si ka ndryshuar fytyra e saj. Edhe një foto tjetër edhe më të shikoni që janë shumë më të kontruar, shikon që ka shumë depozitime diamore në fytyrë, tek mollzat, tek Po kjo nuk është foto e fundit në fakt e Adrianës Blend. Është një foto tjetër që trajtohet ishte pjesë për shkak. Jo, ajo është në fakt. Ata gjeta në Google e kërkova. Ajo është before and after, në sensin se si ka qenë Adriana sepse ke foto të saj kur ka qenë më mbushur. Thashë gjithë she is back sepse edhe është bullizuar mjaftueshëm pas shtatzanisë së saj, që ndryshuan tiparet, është mbajtur si femra më e bukur në botë edhe. Po këto teoritë e njerëzve që fillojnë edhe. Po a është kjo arsyeja kryesore që i çon këta njerëz drejt përdorimit të Ozempic? Janë në presion, por nuk duhet të jetë kjo arsyeja kryesore që një person të kalojë në përdorimin e Ozempicut. Do të thonë janë indikacione shëndetësore në fillim, që ti duhet të biesh nga pesha të dobësore sesa që për pjesën shëndetësore. Për pjesën e pamjes. Po ndërkohë, doktoresha, më së shumti e zëm, se sigurisht ka njerëz që kanë informacion, duan informacion dhe të pyesin. Janë më kurioz meshkujt apo femrat për këtë pjesë? Të dy. Si ka ndryshuar shumë trendi dhe meshkujt kanë filluar të kurojnë shumë për pamjen e tyre, i bezdis shumë nëse nuk janë në formë, nuk janë fit. Më thon mund të them që janë diku aty njësoj. Më parë ka qenë ai miti që femrat janë më të kujdesshme për linjat, për trupin, por jo, tash mund të them që janë të dy shkojnë paralelisht. Te meshkujt tani nuk e dim kush i ka flokët e tij. Të gjithë me flokë të mirë. Po, ka filluar edhe mbjellja, por që unë kam të mirë. Hajtë të shpejtë. Po, vendi i ka të tij, vendi i ka të tij.